Në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Valbona ka humbur nëse shetë dikush, unis për në Elbasan të takoj babajin, zhduket në rethana misterioze vajza e martuar në Macedoni. Një shtetase shqiptare e martuar në Macedonin e Veriut ka humbur gjurëmët, ishin familjarët e saj që ngritën shqetësimin në rubrikën Ti raporto, ku thonë se Valbona Gjikova, që për e orës 10.00 të paradites të të djeshmes, nuk ka kontaktuar me ta. Motra saj të regon se Valbona ishte njësë për në qytetin e Elbasanit, ku edhe do të takon të babajin e vetë. Të shqetsuar për fatin e vajzës, familjarët kishin bërë denoncim në policinë e retit Elbasan, por u është thënë se duhet të presin 28 orë që më pas të vazhdojnë procedurat po arshtu ata ishin interesuar edhe në pikën kufitare, ku mendohet se mund të ketë kaluar Valbona, e cila ka probleme me dëgjimin, por u është thënë se nuk mund të jepin informacione, tek sa i lutën të gjithë qytetarve që kanë djeni, ose e shojnë Valbonën, të kontaktojnë në numërën e telefonit, të kontaktojnë në numërën e telefonit 0030 679 28 21 09 35 familjarët i trembe në faktit sa jo mund të jetë në rëzik për shkak edhe të problemit me dëgjimin. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.